kjo me thoni rezultat pak real, që mos me shkua te, për që ishpër lezojnë 80-90 avodin, mundet me shkua dhe kjeri 57 vjetë, bëse që është një shifër e avodin. Cilat i kanë dhonë, i kanë dhonë, edhe është një qeveri që nuk ka, Kosova nuk e ka pasë, edhe nuk bëse që kanë pasë. Është si kur Albin Kurti nuk janë edhe ministrat e ti, se Albin Kurti është zeni. E, dhe më thonë, si ka ministrat që janë ma dopt, po më përgjësi... Po, jo, me cek me emë nuk përgjë. Po, në krasim me tjerat parti që kanë qëtën pushtet, shumë ndarë për të mdikë. Sa më ndonë që du të afitoj nëse veç bënë gjerit për qimë? Duhë me thonë një rezultat pak real, që mos me shkua te, për që ishpër lezojnë 80-90 avodin, mundet me shkua dhe kjeri 57 vjetë, bëse që është një shifër e avodin. Faleminderit. Qa, përshim.